me Kosovën. Pra, që të kemi vendime avanturiste të tila që arë kemi pasë sot. Pra, vizioni Partisë Demokratike të Kosovës ka qenë që të blokohet dhe sa më shpejt vendit të shkohet dhe zgjedhën në mënyrë që mos të kemi një vendimare të tillë të qeverisë, mos të kemi këtë qeverisje, ndërsa një pjesë tjetër e opozitës disi i gëzohet çdo disfatë të Albin Kurtit të që rrjedhimisht fatkeqësisht është disfatë edhe shtetit të Kosovës. Pra, një pjesë e opozitës, siç është Lidha Demokratike e Kosovës, AKR, era Musharadinajt, dëshirojnë të shohin më shumë dështime të Albin Kurtit për të bindë disi qytetarë se ky është një kryeministër i keq. Por kjo do t'i kushtoj Kosovës shumë më shumë. Prandaj çësia e Partisë Demokratike të Kosovës nuk është shumë çësia elektorale, por është çësia për interesin e shtetit të Kosovës, i cili fatkeqësisht është lënë vetëm, nuk është duke përfaqësuar nga presidentja, as nga kryeministri, as nga ministri i punëve të jashtme. PDK thatë bëri mirë në fakt që ju përgjigje ftesës së kryeministrit Kurti, po pyetja ime vjen natyrshëm. A i ka gjasat, ndoshta edhe në një koalicion të ardhshëm mbas zgjedhjeve që ti imponohet kryeministrit Kurti, të shumë të janë ata cilët thonë të gjithë televizje, dhe këtu i referohem zgjedhjeve të parakoshme, kryeministri Kurti po e bën për të pasur në varkën e ti edhe element opozitës edhe për të mos mbajtur përgjegjësinë të gjithën për vete përsa i përket asociacionit. Ndani edhe ju të njëjtin mendim? Unë mendoj që përvoja e Shqipërisë e ka treguar shumë mirë që elita politike, lider politik të cilët konfrontohen me Shtetet Bashkuara të Amerikës, ata nuk mund të qeverisin edhe me tutje. Unë nuk shoh ndonjë rrugdalje ose ndonjë matematik me cilën Zoti Kurti do të jetë kryeministër edhe pas zgjedhjeve të ardhshme, me që mënyrën si që shka vëpru në 3 vjetët të fundit, unë mendoj që do tjetë e pa falshë. Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë investu shumë në shtetëndërtimin e Kosovës, në lirinë e Kosovës, dhe ata nuk do t'i hupin këto kredenciale për çmendoritë e asnjë lideri politik. Dakor, po nuk vendosin Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të zgjedhur kryeministrin Kurti, vendos populli i Kosovës. E vërtetë është, por Shtetet e Bashkuara të Amerikës fatmirësisht, ndryshe nga shtetet tjera të Ballkanit, e kanë një ndikim shumë të madh në të popullin e Kosovës, të elitat politike se sa që e kanë në shtetet tjera të rajonit. Unë e shoh që Zoti Kurti i takon të së kaluarës, me që një mandat i dytë i tij do të ishte fatale në çfarë do konstelacione, me çfarë do partije tjetër politike. Prandaj, unë e shoh këtë iniciativën e Partisë Demokratike të Kosovës për një mesazh të sinqert, për të dërguar sa më shpejt Zotin Kurti në opozitë dhe për të parandaluar dëmet që ja ka shkaktu Kosovës dhe që pritet me ja shkaktu edhe në ditët, në javët dhe muajt e ardhshëm, me që Zoti Kurti operon në krejt vija të tjera me të cilat operon perëndimi. Unë kam qenë diplomat, ne jemi koordinuar në mënyrë të përarshme me Shtetet Bashkuara të Amerikës, me aleatët tonë, çdo betejë e kemi fituar. Po tash 20 vite Zoti Kurti fatkeqësisht ka krijuar perceptimin në Kosovë që dialogu gjithmonë ka shpërblyer Serbinë dhe nuk e ka shpërblyer Kosovën. Pra ka krijuar idenë që ne nëse sillemi si Serbia do të përfitojmë më shumë. Po në këto 3 vjet kur Kurti është sillur si vuçiçi dhe si Serbia, Kosova është duke pësuar humbje. Ne jemi të izoluar, jemi në sankcione dhe Kosova nuk do të antarësohet në organizatën më të vjetër evropian siç është Këshilli i Evropës. Unë shpresoj edhe me tutje që Perëndimi t'ia fal këtë çmenduri, t'ia fal këto gabime fëminore çfarë i bën qeveria e Kosovës dhe për hatër të popullit të Kosovës, të shtetit të Kosovës që të pranoj Kosovën në Këshillin e Evropës. Po fatkeqësisht politika e jashtë nuk funksionon me mëshirë dhe me këto moralizma, ata e shikojnë nëse shtetet janë serioze në bashkëpunim dhe Kosova ka treguar që nuk është serioze në bashkëpunim, nuk është hera e parë që Zoti Kurti gënjen. Tashë 3 vjet i ka gënjur në vazhdimësi Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Perëndimin dhe letra e cila doli sot dhe reagimi qesharak i presidentes Osmani Kinse, unë nuk di asgjë për këtë letër, për një njeri që zonja Donika Gërvalla është e presidentes Osmani, dhe zonja Osmani ka mujtë më arë ma herët në Kosovë dhe mos më shetit në për ranqë të Teksasit, me që shetitja saj nuk i ka si asë i dëbitë të Kosovës. Pra, është mirë që zonja Osmani të ngrit pak këtë kapelen e kaubojve, t'i hapë sytë,
të rikthen edhe në shikimin dhe fokusin ka Kosova dhe të luajë rol në saj kushtetues për cilën njerëzit e kanë votuar. Berame, me qënë se fole për foton, më ngacmove pak sa. Orve të fundit po qarkullon në fakt një kolaj me dy momente takimi midis kryeministrit Rama dhe Vučić dhe Kurtit. Ke një koment në lidhje me këta apo nuk do ta komentosh? E keni parë besa? Po, unë kam parë disa fotografi. Unë një ditë e shuva edhe në Facebook që Zoti Kurti duhet të lutet që Edi Rama mos ta luajë populistin, sepse po ta luajë Edi Rama populistin, Albin Kurti harrohet si populist. Të lutet që Edi Rama mos ta luajë nacionalistin, siç e bëri në Athinë, sepse Albin Kurtit nuk do të ishin asnjë gjurmë. Dhe çfarë pam sot në foto, që Zoti Kurti nuk duhet të lutet edhe për të përjetuar arrogancën e Zotit Rama, i cili disi i shtrirë, ja shtrinë dorën Zotit Kurti. Pra, Zoti Kurti në vazhdimësi është kapë me personalitete për cilat ka mendu që të del fitus, dhe kjo triumfalizmit i cili Zoti Kurti e promovon është, unë me dojë që është shumë i domshëm për Republikën e Kosovë dhe për marrëdhënët tona me Shqipërinë, sepse ne nuk jemi në garë me Edi Ramën. Ne gjithmonë kemi bashkëpunuar me Shqipërinë, me çfarë do lideri politik që ka qenë në Shqipëri, të gjithë liderë politikë e kanë ndihmu pavarësinë e Kosovës, e kanë ndihmu luftën e Kosovës, e kanë ndihmu shtetë ndërtimin dhe Zoti Rama nuk bën përjashtim për kundrazi dhe aje ka një rol të jashtë.